Urdhri i Psikologut vazhdon të jetë në ngërç edhe pas zgjedhjeve të fundit të mbajtura, ku fituese rezultoi Brunilda Laboviti, e teksa ajo u paraqit në zyrat e Urdhrit të Psikologut, u përball aty me ish-presidenten, e cila sipas saj nuk i liron karrigen. Sot ishte e mirëpritur për ta lënë detyrën me nder zonja Treska, nuk do, atëherë sigurisht që kemi gjithë të drejtën për ta atakuar dhe të kërkuar këtë të drejtë që na kanë dhënë zgjedhësit. Nga ana tjetër, Valbona Treska thotë se po respekton procedurën për të pritur deri në tre ditë ankimime nga kandidatja tjetër e cila ka garuar me Brunilda Labovitin. Këtu nuk bëhet fjalë për të liruar zyrën, se është, domethënë mua më vjen keq që keqpërdoret në këtë formë. Ju ka mbaruar mandati? Ja, po unë unë e deklaroj vetë që më ka mbaruar mandati, nuk ka nevojë që të më vijë njeri dhe të më thotë që ka mbaruar mandati, presim vetëm procedurat ligjore në mënyrë që të vijojmë. Problemi qëndron që ne sot nuk kemi ardhur të nxjerrim jashtë zonjën Treska, absolutisht. Kemi ardhur të marrim detyrën në dorëzim. Dhe këtu është ngërçi. Zonja Treska, të paktën me sa më komunikoi zonja Laboviti, ka thënë, ti s'je presidente, nuk të njoh, dil jashtë. Këtu qëndron. A i njihni këto Mua më vjen zgjedhje, keq ju që lutem? shiko, se nuk më vjen shumë keq domethënë që bëhet në këtë formë. Unë ju them prononcimi zyrtar i urdhrit psikologut është duhet ndjekim procedurat ligjore dhe të presim që të bëhen kalimet e organeve qetësisht. Laboviti lajmëroi edhe Policinë e Shtetit, e cila erdhi në vendngjarje dhe ftoi ankuesit për të bërë kallëzim në Policinë e Shtetit.